E mbani mend ditën e njerëz dhe fate, ja si duket sot aktoria. Njerëz dhe fate ka qenë një nga serialet më të suksesshëm të vitit 2002-2003, e që do të mbetet gjatë në kujtesën e shqiptarëve për shkak të tematikave që trajtonte. Një nga personazhet më të spikatur ka qenë dhe Diti, me të cilin personazhi tjetër Flori ra në dashuri. Emri i vërtet i aktores është Arta Muçaj dhe sot është 39 vjeç. Ajo ka luajtur një sër rolesh të tjera, por Njerëz dhe fate i dha famën më të madhe. Aktualisht aktoria ndodhet në Australi ku vijon karrierën në aktrim. Ajo ka mbetur një femër shumë simpatike dhe në super form, edhe pse kanë kaluar rreth 17 vite nga seriali.